I kjo, para. Peti në një dëshkim, peti në një këshu, në një gjë, doli ministri, a tha kjo është e pafashme dhe i thilo, lo, moral, kot, moral, ku ti duhet ajo? Duhet marrë të përgjithësi, thua, oke. Që që, e, ajo i do t'i pikë në të fokusoj është kjo, nuk ka human të mirë dhe të këqi, nuk ka human të ndeshën dhe të pandeshën. Humanët veprojnë si pas rethanave. Oke. Dhe mos anojmë, se cili nga ne e ka një pikë të erët brenda vetes. Le të dalë dikush të thotë që nuk ka mëkatuar asnjë në jetën e vet. Po flitet tani jo, po flitet për këtë lloj mëkati tani, ëh, se jemi se cili ka mos ushit mos reagoni kështu. Pse? Goca? Pse? Pse? Jo goca, një sekondë. Do ta shohim më gjerë problemin. Po. Do ta shohim më gjerë problemin. Si? E dini ju që për ata mjekët jeta dhe vdekja nuk vlen njësoj sa për ne? Ne skandalizohemi kur dëgjojmë fjalën kancer. E diti që për ata, më ta lën. O Mirela, nuk po i mbrojtani, lutem se ju po duket sikur po mbrojnë mjekët. Po na sun nuk. Ata janë kriminal, më kriminal janë, ndaj do më dëgjosh mua. Për ata kriminal, se kemi dhe mjekun këtu bardhin. Po është dhe mjeku. Unë kam bërë shumë reportazhe si gazetar para ca vitesh dikur. Shkoja te morgu. Po. U tonë dhe shikoja ata mjekët atje te morgu se si hapnin trupa, dakord? Edhe nxirin ato. E di që hanin duke nxirr ato. Mëlçit dhe zemrat. Hanin ushim po. Ushim po. Po se për ata vdekja ka një koncept tjetër. Për paketikën do të jo shumë detaje. Tani do të bëjmë një nivel të debatit, më fal, do të bëjmë apo do merrem me moralin. Kuptoj çfarë do të thuash që ti pra je kthyer në një rutinë ajo punë dhe nuk ka të njëjtën pasë mirë. Ç'do të bëjë kur s'ka ilaçe? Do thotë ose shko gjej ilaçet jashtë shtetit, ose hajde te klinika ime. Moj ai do të heqë, aty do të heqë licenca, më dhe të kuptohemi. Ai zotiet nuk do ta bëjmë atë punë. Do të ikte para se të vinte ai pacienti. Por boshliku që ka kriju sistemin. Unë jam dorëshë vash, ikë në Gjermani, por unë infermier. Unë nuk po, dëgjoj Ariani, ti kuptohemi se hoj po lloj, kaq do hoj po lloj. Paragimin e Mirelës, jo ta apo ta. Jo, po e bëra ti me burim Mirelë. Jo, po e bëra ti me Mirelë për të qenë atë. Jo, jo. Fare. Ora po do. Ka vetë me mua që se. Oj, jo, jo, se ti ja bën. Unë që shumë me këtë gjë. Ti ja bën. Ja, situata është shumë e ndjeshme. Po se sepse se jo. Jo, jo, pse nuk e bën për se. Po ja ta mbaron se nuk ka kuptim se njerëzit ju ikën fillin me rara plit. Po. E dini çka ndodhur? E dini çka ndodhur me që doni të flasin për hoj po llojin. Ty ja ndodhoi po lloj në kock. Hoj po lloj populli, turma e pa identifikuar, pa fytyrë. Individët janë vetëm që duhen respektuar. Kujdes. Po çfarë do të thuash? Para ca vitesh, e di ç'a ndodhi? Çfarë ndodhi? Me që doni ju, doni të jevim turmës gjak tani. Jo, do të jevim koska. Do të jevim koska. Ne sillim në shina. Një djalë 12 vjeç. Po. Po që nuk është asmur denoncuar se tani ka mbaruar punën e vetë, se bëri familja e shkret. Nga një fshati i Tiranës. Mirë, do të tregosh një rast, e kuptoj. Po. Po shumë e rëndësishme kjo gjë. Dëgjoni me vëmendje. Po. Se është rasti më ka treguar familjarët, që nuk kanë bërë as denoncim, prandaj e besoj. Nuk kanë shkuar denoncojnë, s'kanë kruar as dhe shëblim. Se ashtu i ka për zotja ta, nuk kërkuan gjakun e mjeku, të fare. Ju helmua, gjarpri, hëngri, pizkoj fëmijën, e helmoj. 12 vjeçari. 12 vjeçari, po. Në atë moment nuk...